Në lajme do të ndiqni, qeveria do të aplikojë një skem të rritjes së përmuajshme të pensioneve duke filluar nga 1 janari 2026, ndërsa rritja do të jetë në bazë të kategorive. Administrata tatimore ka mbledhur rreth 379 milionë euro vetëm për muajin tetor, ku konsumi tatimi mbi pagat ka performancën më pozitive. Stoku i kredive për biznese shkon në 512.9 miliard lek me ndërtimin që ka ruajtur një rritje të qëndrueshme. Procesi antarësimit në Bashkimin Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor po përparon me Shqipërinë që ka hapur grup kapitujt më shpejt se çdo vend tjetër në rajon. Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Skan Televizion për të njohur me zhvillimet ekonomike të ditës. Qeveria do të aplikojë një skem të rritjes përmuajshme të pensioneve duke filluar nga 1 janari i vitit 2026. Rritja do të jetë në bazë të kategorive dhe fillon nga 600 lek deri në 1.800 lek në muaj. Qëllimi është rritja e pensionit mesatar deri në vitin 2029. Nga 1 janari 2026, qeveria do të aplikojë një skem të rritjes së përmuajshme për të gjitha kategoritë e pensioneve përtej indeksimit vjetor. Kryeministri Edi Rama ka konfirmuar se në projekt buxhetin për vitin 2026, i cili ka kaluar në parlament, është miratuar kjo skem që synon rritjen e pensioneve. Konkretisht, rritja varion nga 600 lek deri në 1.800 lek në muaj. Konkretisht, sipas kategorive, në fund të mandatit duhet të arrijmë që pensioni mesatar të rritet si më poshtë. Pensioni urban me vitet plota pune të shkojë 40.000 lek të reja nga 27.350 që është sot. Pensioni urban i pjesshëm të shkojë mesatarisht 22.000 lek të reja nga 15.850 lek që është sot. Pensioni rural të shkojë 18.000 lek të reja nga 11.500 që është sot. Pensioni familjar të shkojë 18.000 lek të reja nga 11.400 që është sot. Dhe pensioni i invaliditetit të shkojë 30.000 lek të reja nga 20.000 që është sot. Kryeministri theksoi se me këtë rritje për çdo muaj dhe aplikimin e kësaj skeme në 4 vite, synohet të arrihet premtimi për rritjen e pensionit mesatar deri në 400 euro në muaj. Nga janari vitit 3 2026, pensionet do të rriten çdo muaj si vijon. E përsëris përtej indeksimit vjetor që do të jetë një tjetër gjë. Pensioni urban në vitet plota pune do të rritet 1.800 lek. Pensioni urban i pjesshëm do të rritet 800 lek. Pensioni rural do të rritet 1.000 lek. Pensioni familjar do të rritet 700 lek. Pensioni i invaliditetit do të rritet 600 lek. Përfitues të kësaj rritje do të jenë rreth 721.000 pensionistë në të gjithë vendin, ku përfshihen të gjitha kategoritë e pensioneve. Lidhur me vendimin e qeverisë pra të prezantuar nga kryeministri Rama, do të diskutojmë në këto momente. Unë kam kënaqësinë që të kem në një komunikim të drejtë për drejtë online zotin Nergis Sefa, ekspert ekonomie. Zoti Sefa, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit të ftesën. Zoti Sefa, besoj e keni ndjekur sepse në fakt çdo vendimarrje lidhur me pensionet shihet me interes. Fillimisht, si duhet kuptuar ajo çfarë deklaroi kryeministri Rama ditën e sotme, duke qenë se të paktën në mënyrën se si u prezantua ka keq kuptime. Bëhet fjalë për një rritje të përmuajshme që varion nga 600 deri në 1.800 lek në muaj, apo është kjo rritja vjetore që çon në qëllimin dhe objektivin final të qeverisë për të mos pasur pensione nën 200 euro, pra pensioni minimal dhe pensioni mesatar 400 euro deri në vitin 2029. Jo, bëhet fjalë për një rritje të përshkallëzuar mujore. Nëse do të kishim një rritje vjetore në këtë shifra, nuk do realizohesh në ato objektiva. Mënyra si duhet kuptuar është që bazuar edhe tek programi qeveritar dhe tek projekt buxheti që qeveria i prezantoi kuvendit, mos gaboj ka dërguar dje në kuvend. Po. Kemi një ndryshim strukturor gradual me pensionet në varësi të kategorisë pensioneve. Pra, pensionet urbane të plota kanë një farë shumë të caktuar, pensionet urbane po, për secilën kategori kanë shumë të caktuara, sipas kategorive të caktuara. Dhe në fund të vitit të katërt, pra mbas 3 vitesh e gjysmë, afërsisht,
do të kemi ato objektiva të cilët u përmendëm më parë. Do të vazhdojnë të ketë, siç më shikojmë edhe nga projekt buxheti paraqitur, pensione që do të jenë nën 200 euro, që target në 200 euro, ose do të kemi një pjesë tyre ato rurale të pjesme që do të jenë deri në 180.000 lekë, që i thon rreth 185-190 euro, por rritja do të jetë e përshkallëzuar dhe çdo muaj për shembull tek urbanet e plota, pensionistët do shohin që do kenë një 10.000 lekë më shumë, duke filluar nga janari i vitit tjetër. Pra, që të jemi edhe më të qartë, në momentin, le ta bëjmë pra ta parashtrojmë në mënyrë hipotetike, dikush që ka një mas përfitimi 21.000 lekë në muaj, bashkë me shtesën që kryeministri prezantoi ditën e sotme, që do të jetë 1.800 lekë për këtë kategori, pra për pensionet urbane, edhe ai përfiton 21.000 lekë në muaj, do të përfitoj prej janarit të vitit të ardhshëm një vlerë 22.800 lekë në muaj? Eksakt. Edhe këtë shumë do ta përfitoj në janar, shkurt, pra deri në fund vitit, është ideja. Po, eksakt. Okej, sepse është kuptuar sikur 1.800 lekë do të aplikohet si shtesë, pra rritje 1.800 lekë në muajin janar, po ashtu në muajin shkurt në të njëjtën shumë. Por kjo është një rritje që aplikohet në muajin janar dhe do të jetë aplikueshme pra në gjithë muajt apo në pjesën tjetër të vitit. Jo, shiko, kjo do të jetë një rritje që do të vi graduale çdo muaj. Pra çdo muaj do ketë nga një rritje të përcaktuar. Shuma e madhe, 1.800 lekë do jetë që në janar, pa ma dhe në shkurt do të vazhdoj të ketë edhe një rritje tjetër sipas kategorive të pensioneve. Tani, nëse ndodh kështu, niveli i pensionit nuk shkon aq sa u deklarua, po shkon shumë herë më i lartë. Po sepse do të ketë një kap, pra do të ketë një tavan, le të themi, do të shkojë deri në nuk është se do të vazhdoj të kemi një rritje perpetuum, do të kemi një rritje për 100 vite të ardhshme çdo muaj. Do të ketë një tavan perpetuar, i cili do të arrijë rreth për 2 vite e pak do duhet të plotësohet kjo gjë. Megjithatë, sigurisht do të ketë një vendim ku do të konkretizohet dhe do të jepen detaje mbi mënyrën se si do të aplikohet kjo shtesë, e cila u prezantua ditën e sotme në varësi edhe të fondit që qeveria do të akordojë lidhur me këtë politikë që do të ndërmarrë, por në vetvete. Duke qenë se ne kemi diskutuar jo pak herë për skemën e pensioneve dhe qasjen që qeveria do të kishte ndaj skemës, pra ndaj atyre që janë sot pjesë e skemës së pensioneve, pra që janë në pension, por edhe atyre që dalin rishtazi. Mendoni që kjo është politika e duhur për të rritur pensionet, pra si e shikoni në tërësi këtë si politikë, këtë qasje të qeverisë ndaj atyre që janë pjesë e skemës së pensioneve? Absolutisht që është qasje e duhur dhe madje në vlerësimin tim ndoshta duhet ishin ndërmarrë edhe hapat më teshëm, por ama si qasje është vërtet qasje e duhur për 2 arsye themelore. E para, sepse jep mundësi pensionistëve që të mos fokusohen vetëm në një periudhë të vitit, siç është bonusi që kanë ndodhur vitet e shkuara, që përqendron përfitimin vetëm në fund vitit, për shembull, ose në pranverë, po do të japë atë gradualisht gjatë çdo muaji, në mënyrë që fuqia e tyre blerëse të ngrihet disi ose të balancohet disi. E dyta, kombinuar kjo dhe sepse po shikojmë për buxhetin, lejohet mundësia që të kemi edhe bonusa përveç rritjes strukturore, të kemi edhe bonuse në varësi të performancës së qeverisë dhe indeksimin, i cili gjithashtu do të jetë i përvitshëm ashtu siç e parashikon ligji. Dhe kjo gjë i jep mundësi, sidomos stresit pensionistëve, që ta kenë më të zbutur ndikimin e rritjes së çmimeve, sidomos në çmimet e shportës dhe të ilaçeve, që është ndoshta problemi më i madh që pensionistët kanë. Dhe në një farë mënyrë qeveria në këtë rrugë po tenton që pensionistëve të japë një mundësi t'ia zbusi pak atë goditën e varfërisë, nëse mund ta quajmë në këtë formë. Dhe po, kjo është mënyra e duhur. Ju thoni që pavarësisht se kryeministri nuk e përmendi sot bonusin, pra bonusin që akordohet në fund vit dhe bonusin e pranverës që u prezantua për gjatë këtij viti dhe u tha, le të themi që kjo do të ishte një tjetër mbështetje për kategorinë e pensionistëve për të zbutur pikërisht efektin e rritjes së çmimeve.
Eksakt. Po të shikohet projekt buxheti që qeveria, ne ekonomistët shikojmë projekt buxhetin, shikojmë shifrat. Po të shikohet projekt buxheti, aty shikohet që në zërat e veçantë të kontingjencës, pra zërat rezervë të themi, është plotësisht duket që kemi një parashikim që mund të kemi bonuse, por ka një kusht, ka një por të madhe, sepse në mënyrë që t'japësh bonuse, kjo do të varet shumë nga performanca e qeverisë në mbledhjen e të ardhurave. Dhe nëse do të kemi një performancë të mirë siç është planifikuar në projekt buxhet, atëherë me shumë mundësi 99% e themi do të kemi bonuse përveç rritjes që diskutuan deri tani. Ndërkohë, bonusi i fundvitit, po ashtu në të njëjtën masë, si kundër ishte edhe bonusi një viti më parë, që do thotë ata të cilët kanë një masë përfitimi mbi 20.000 lekë në muaj, do të marrin një bonus në vlerën e 10.000 lekëve, dhe ata të cilët kanë një masë përfitimi më të ulët se 20.000 lekë në muaj, do të marrin një bonus në vlerën e 15.000 lekëve me rastin e festave të fundvitit. E pritshme në këtë masë mbështetja për fundvit? Po, është një politikë e cila ka disa vite në fakt që zbaton, prej 2022-shit. Ka qenë më e theksuar. Po, ka qenë më e theksuar. Dhe një nga arsyet që bëhet është pikërisht që atyre që përfitojnë më pak, prandaj ato përfitojnë 50.000 lekë më shumë, 5.000 lekë të reja, në mënyrë që t'i jepet një mundësi që fuqia atyre blerëse të ketë një farë ndikimi edhe në treg. Dhe atyre që kanë më shumë, i jepet gjithashtu 100.000 lekë në mënyrë që të balancohen gjithësi. Por, kjo gjë e theksoj, me që duket në projekt buxhet në vitin tjetër, do të vazhdoj edhe vitin tjetër. Paralelisht me këtë, do të kemi edhe këtë pjesën strukturore, që është ajo gjë që unë dhe shumë të tjerë kemi theksuar disa herë në daljet tona, që pa një reformë strukturore të mirëfillt, nuk mund të kemi ngritje pensioneve. Nëse duket qeveria i kishte lënë Orienton kjo formul që qeveria ka zgjedhur për të rritur masën e përfitimit për ata të cilët janë pjesë e skemës, edhe shtyllat se ku do të ndërhyet në skemën aktuale për ata të cilët dalin rishtazi? Absolutisht po. Në cilët komponent? Absolutisht po, sepse ne shikojmë vetëm pjesën e përfitimeve. Po. Por ama komplet struktura fondi pensioneve është në të dy aspekte, edhe e të ardhurat, edhe përfitimet, pra ndikon jo vetëm tek pjesa e përfitimeve atyre që janë aktual dhe atyre që dalin rishtazi, sidomos tek pjesa e kohës punës, pra e viteve të punës që duhet bërë dhe e mesatarës së pagës që merret për referencë, bashkë me koeficientin përkatëse e formula, por edhe në ndërhyrje të tjera që bëhen në tregun e punës, sepse shikoni, rritja graduale bëhet në janar të vitit tjetër që është eksaktësisht në të njëjtën kohë kur edhe paga minimale rritet. Pra shkon në 50.000 lekë detyrimi për pagën minimale, për arsye të sigurimit shoqërore. Që do të thotë edhe të ardhurat minimale që do të mblidhen nga fondi pensioneve, do të jenë më të larta se ato që janë aktualisht ku paga është 40.000 lekë. Do të kemi një rritje me rreth 22-23% vetëm nga kjo. Megjithse në 18 muajt e parë do të jetë një kosto që sërish do t'i ngarkohet buxhetit të shtetit. Po, deri në momentin që të kemi sinkronizimin e plotë, e cila mund të dojë shumë vite, padyshim që do jetë një kosto që do mbartet nga buxheti i shtetit, pra do të kemi një transferim nga fondet e tjera për plotësuar. Zoti Seva, e fundit, nëse aplikohet pra kjo formulë që u prezantua sot nga kryeministri Rama, dhe duke ditur edhe nivelin e deficitit të skemës aktuale të pensioneve, nëse nuk ndërmeren masat e duhura në kohë gjithmonë, rrezikon që ky deficit në skem të thellohet? Absolutisht po, madje rrezikon pothuajse kolapsin. Nëse nuk ndërmeren masat e duhura dhe nëse nuk performojnë në të mbledhjen e të ardhurave. Pra janë të dyja kushtet që duhet të shkojnë sinkron me njëri tjetrin. Nëse këto nuk ndodhin ose ndodhin me njëri, qoftë edhe me njëri dhe më të ngadalë se ç'ne vetë qeveria ka parashikuar, padyshim që rrezikojmë të shkojmë nga 600 milion të shkojmë drejt 1 miliard që deficiti i cili është pothuajse kolaps pas për skema. Edhe mund të sjell edhe pasoja le të themi të pa rikuperueshme. Mirë, patjetër do të kemi rast të diskutojmë këto edhe në emisionin Box to Box, ku hapësira është më e zgjeruar për tematika të tilla. Unë ju falenderoj, kënaqësi që u kisha në edicionin e lajmeve. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua.
Mirë, do t'i rikthehemi zhvillimeve të këtij edicioni informativ duke ju referuar një raporti të fundit të Instat, i cili vë në dukje se raporti i varësisë ndaj të moshuarve në Shqipëri për gjatë vitit 2024 ishte 31.1%, nën mesataren e Bashkimit Evropian prej 33.9%. Në fillim të vitit 2025, ky tregues u rrit lehtë në 33.5%, por vendi vjen të ruaj një balancë të qëndrueshme demografike. Raporti varësisë sipas të moshuarve është një tregues i rëndësishëm ekonomik dhe demografik që mat ekuilibrin midis popullsisë ekonomikisht të varur dhe asaj ekonomikisht aktive. Ky raport mat numrin e personave të moshuar mbi moshën e punës 65 vjeç me numrin e personave që janë në moshë për të punuar, pra nga 15 deri në 64 vjeç, shprehur në përqindje. Por si qëndron Shqipëria në krahasim me pjesën tjetër të kontinentit? Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, gjatë vitit 2024, raporti varësisë ndaj të moshuarve në vend ishte 31.1%, duke ruajtur një balancë të mirë, pasi mesatara e Bashkimit Evropian rezulton në 33.9%. Ndërsa në fillim të vitit 2025 ky tregues u rrit lehtë në 33.5%, por mbeti sërish nën mesataren europiane. Kjo do të thotë se për çdo 100 persona në moshë pune, Shqipëria ka rreth 33 të moshuar në varësi, çka tregon se vendi nuk ka arritur ende nivelet e plagjes së popullsisë që po përjetojnë shumë vende të tjera të kontinentit. Sipas të dhënave të Agjencisë Europiane Statistikore, disa nga shtetet më të zhvilluara rezultojnë me përqindjet më të larta të varësisë ndaj të moshuarve, një tregues që nuk konsiderohet pozitiv për ekonominë. Në krye të listës qëndron Italia me 38.4%, e ndjekur nga Bullgaria, Franca dhe Portugalia, secila me rreth 38.2%, ndërsa Finlanda ka një raport prej 37.8%. Këto të dhëna tregojnë se edhe në vende të zhvilluara plagja e popullsisë është një sfidë serioze që kërkon politika të mirëfillta për punësimin, pensione dhe mbështetje sociale. Në anën tjetër, Azerbajxhani paraqitet si vendi me raportin më të ulët të varësisë ndaj të moshuarve, me vetëm 13.1%, i ndjekur nga Turqia, Islanda, Malizi dhe Armenia, të cilat gjithashtu ruajnë një nivel të ulët varësie. Ndërsa shtetet përballen me pasojat ekonomike të strukturave të tyre demografike, është thelbësore që politikbërësit, ekonomistët dhe organizata ndërkombëtare të kuptojnë këto raporte për të ndërtuar strategji afatgjata. Administrata tatimore ka mbledhur rreth 379 milion euro vetëm për muajin tetor të këtij viti, duke regjistruar një rritje të ndjeshme të ardhurave me 13.1% në raport me tetorin e vitit 2024. Konsumi, tatimi mbi pagat dhe të ardhurat nga kontributet kanë performancën më pozitive. Vjeshta ka hyrë me këmbë të mbarë sa i takon të ardhurave në buxhet të mbledhura nga administrata tatimore, kryesisht si rrjedhoi e rritjes së konsumit dhe taksimit të pagave. Në muajin tetor të ardhurat nga tatimet regjistrohen në 37.9 miliard lek, apo rreth 379 milion euro, duke bërë një kapërcim me rreth 13.1% në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo shifër ka vijuar në trendin pozitiv të muajve të verës, ku pavarësisht faktit se sezoni veror dhe efekti turizmit masiv nuk është më prezent, sërish tregon konsum të lartë, duke qenë se peshën kryesore në të ardhura dhe në rritje zë tatimi mbi vlerën e shtuar. Në muajin shtator të ardhurat u regjistruan në 392 milion euro, ndërsa në gusht 385 milion euro. Referuar të dhënave zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, sa i takon 10 mujorit, të ardhurat tatimore regjistrohen në 379 miliard lek, duke u rritur me 12.1% krahasuar me janar-tetor 2024. Të ardhurat tatimore përfshin të ardhurat nga TVSH neto në vend, tatimin mbi fitimin, tatimin mbi të ardhurat personale, taksat nacionale, të cilat kanë pasur performancë pozitive për gjatë gjithë vitit. Faktorët kryesorë të rritjes së të ardhurave lidhen me rritjen ekonomike, aktivitetin më të lartë të biznesit dhe konsumin e shtuar, çka është reflektuar në TVSH-n e brendshme dhe tatimin mbi fitimin. Tatimi mbi të ardhurat personale është një tjetër zë me peshë të konsiderueshme në të ardhurat tatimore, i cili reflekton pagat e rritura të administratës dhe të sektorit privat, si dhe efektet pozitive që ka dhënë reforma anti-informalitet në këtë drejtim. Fushata për faturimin elektronik dhe kontrollet e shumta në terren duket se ka dhënë kontribut në formalizim dhe rritjen e të hyrave tatimore. Po ashtu deklarimi dhe pagesa e detyrimit të divas nga të punësuarit në vend duket se ka ndikuar në këtë performancë. Të ardhurat nga fondet speciale, sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të mbledhura nga administrata tatimore kanë njohur një rritje të konsiderueshme muaj pas muaji, të cilat gjithashtu reflektojnë reformën e rritjes së pagave dhe ato kundër nën deklarimit të tyre. Ndërsa me rritjen e pagës minimale nga 1 janari 2026 në 50.000 lek, parashikohet gjithashtu një rritje ndjeshme të ardhurave nga kontributet, si dhe nga tatimi mbi pagat.
Stoku i kredive për biznese shkon në 512.9 miliard lek me ndërtimin që ka ruajtur një rritje të qëndrueshme. Tirana ruan rekordin me mbi 70 miliard lek kredi për ndërtim, por rritjen më të fortë e ka regjistruar Lezhë. Në fund të tremujorit të tretë të vitit aktual, stoku total i huave për bizneset në vend arriti në 512.9 miliard lek, duke u rritur me 7.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Këto të dhënat publikuara nga Banka e Shqipërisë përfaqësojnë gjendjen e stokut të kredive aktive, pra shumën që bizneset detyrohen bankave në fund të periudhës dhe jo hua të reja të disbursuara. Brenda këtij totali, ndërtimi mbetet një ndër sektorët më të mëdhenj të financuar me një stok që kalon rreth 79 miliard lekë në nivel kombëtar, duke reflektuar peshën e rëndësishme të këtij sektori në ekonominë shqiptare. Kredia për ndërtim është rritur në pothuajse të gjitha qarqet, por me intensitet të ndryshëm. Lezhë udhëheq më rritjen më të fortë me 138.6% nga 328 milion në 783 milion lek, një zgjerim i lidhur drejt për drejt me zhvillime turistike dhe urbanistike përgjatë vijës bregdetare. Në Elbasan kredia për ndërtim është rritur me 55.5%, çka tregon një ringjallje të investimeve lokale në infrastrukturë dhe banesa. Korça kanë ndjekur një ecuri të ngjashme me 40.3% për shkak të zgjerimit të tregut imobiliar dhe rritjes së kërkesës për ndërtesa rezidenciale dhe shërbimesh. Shkodra ndjek në radhë me një rritje në tremujorin e tretë të vitit aktual prej 38.8% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Fieri ka shënuar një rritje më të moderuar prej 14.9%, ndërsa Tirana, që mban pothuaj gjysmën e gjithë stokut të kredisë për ndërtim në vend, ka regjistruar një rritje më të ulët prej 4%, por në vlerë absolute mbetet e para me mbi 70 miliard lekë kredi vetëm në këtë sektor. Në të kundërt, Vlora ka shënuar një rënje prej 6.4%, duke shfaqur shenja ngopje të tregut pas disa viteve me aktivitet të lartë ndërtimor. Në përgjithësi, rritja e stokut të kredive në ndërtim dëshmon për një stabilitet të besimit të bankave dhe bizneseve në këtë sektor, megjithëse përqendrimi mbetet i lartë në zonat urbane dhe bregdetare. Përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar janë pritur në një takim nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genceiko. Në takim u theksua rëndësia që ka për formalizimin e transaksioneve, antarësimin në SEPA si edhe një kurs i lirë i këmbimit valutor. Antarësimi i vendit në sistemin SEPA në funksion prej tetorit 2025 pritet të forcojë më tej integrimin financiar me Bashkimin Evropian dhe të nxjisë e formalizojë transaksionet ndërkufitare. Kështu janë shprehur përfaqësuesit e misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, kryesuar nga zonja Anke Weber, shefe e misionit për Shqipërinë, gjatë takimit të zhvilluar me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Genceiko. Përfaqësuesit e FMN vlerësuan pozitivisht nismat e marra nga Banka e Shqipërisë në drejtim të ruajtjes së stabilitetit makroekonomik, kontrollin e inflacionit dhe reagimin e kujdesshëm monetar ndaj forcimit të kursit të këmbimit. Për përfaqësuesit e FMN-s, flukset e larta valutore të ndikuara prej rritjes së të ardhurave nga turizmi dhe investimet e huaja direkte janë dhe shkaqet kryesore që ndikuan në forcimin e lekut dhe dobësimin e valutave. Ata gjithashtu theksuan rolin e rëndësishëm që kursi i lirë i këmbimit ka në ruajtjen e stabilitetit ekonomik, monetar dhe financiar të vendit, duke u shprehur se regjimi i lirë i kursit është zgjidhja e duhur për Shqipërinë. Ndërsa u ndalën edhe në rëndësinë që do të ketë për vendin zbatimi një programi të vlerësimit të sektorit financiar, puna për të cilin do të fillojë gjatë vitit të ardhshëm. Qëllimi i vizitës së misionit në Shqipëri ishte zhvillimi i dialogut periodik me autoritetet shqiptare mbi zhvillimet ekonomike, monetare e financiare, si dhe politikat e duhura për nxitjen e zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik dhe ruajtjen e stabilitetit monetar e financiar të vendit. Guvernatori Seiko i njohi bashkëbiseduesit me zhvillimet më të fundit në ekonominë vendase. Duke u ndalur në ecurinë e sektorit bankar, guvernatori u shpreh se ai mbetet i qëndrueshëm, likuid dhe i mirë kapitalizuar, ndërsa kreditimi ndaj sektorit privat ka vazhduar të rritet me ritme të forta. Në planin fiskal, politika konsoliduese ka vendosur borxhin publik në trajektore zbritëse, duke forcuar qëndrueshmërinë fiskale. Në një projekt rezolut, Kuvendi i Shqipërisë ka përcaktuar 12 masa që udhëzojnë autoritetin e mbikëqyrjes financiare të përforcojë transparencën dhe konkurrencën në tregun e sigurimeve, veçanërisht për sigurimin e detyrueshëm të automjeteve. Kuvendi i Shqipërisë i kërkon autoritetit të mbikëqyrjes financiare të thellojë përpjekjet për zhvillimin e një tregu sigurimesh më të hapur, transparent dhe të orientuar drejt standardeve evropiane. Në një projekt rezolut të fundit, Kuvendi ka përcaktuar 12 drejtime ku AMF duhet të përqendrojë punën e saj në periudhën që vjen. Në qendër të vëmendjes është tregu i sigurimeve të detyrueshme për automjetet, ku Kuvendi kërkon hetim të praktikave që mund të kenë kufisuar konkurrencën dhe rritur çmimet.
AMF duhet të bashkëpunojë me autoritetin e konkurrencës për të analizuar mënyrën se si kompanitë shkëmbejnë informacion dhe ndikimin që kjo ka në sjelljen e tyre tregtare. Po ashtu kërkohet rishikimi i rregullores për llogaritjen e çmimeve të sigurimit, duke u bazuar në modelin italian. Ky model përfshin sistemin bonus-malus, që shpërblen shoferët e kujdesshëm, sigurimin familjar dhe çmimet të personalizuara, sipas historikut të drejtimit dhe zonës ku ndodhin aksidentet. Kuvendit i bën thirrje AMF-s të hetojë edhe platforma digjitale të paligjshme që mundësojnë koordinimin e çmimeve mes kompanive të sigurimit. Ndërkohë kërkohet që bordi i autoritetit të mbikëqyrjes financiare të zgjidhë çështjet e brendshme dhe të plotësojë vakancat në pozicione drejtuese. Në fushën e reformave, AMF duhet të përshpejtojë zbatimin e standardeve evropiane si Solvency 2 dhe SNRF 17, të rrisë transparencën financiare dhe të monitorojë me kujdes strategjitë e investimit të kompanive. Po ashtu duhet të ndihmojë qeverinë në krijimin e një skeme sigurimi për produktet bujqësore dhe të avancojë me krijimin e një skeme kompensimi për investitorët në tregjet e kapitalit. Në fund, Kuvendi kërkon që AMF të publikojë më shumë informacion në faqen e saj zyrtare për subjektet që mbikëqyr, duke rritur besimin e qytetarëve dhe investitorëve në sistemin financiar të vendit. Numri i konsumatorëve që vetë prodhojnë energjinë elektrike ka pësuar rritje me 30% gjatë këtij viti. Sipas të dhënave zyrtare, aktualisht numërohen 3137 klientë që kanë statusin e vetë prodhuesit, nga 2415 klientë që ishin në fund të vitit të kaluar. Numri konsumatorëve që vetë prodhojnë energjinë elektrike ka pësuar rritje me 30% gjatë këtij viti në raport me vitin 2024. Sipas të dhënave zyrtare nga operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike, aktualisht numërohen 3137 klientë që kanë statusin e vetë prodhuesit, nga 2415 klientë që ishin në fund të vitit të kaluar. Kapaciteti total i instaluar nga këta konsumator që kanë zgjedhur të investojnë në energjinë e rinovueshme është 284 megawatt-pik, apo 31% më shumë se fundi i vitit 2024, kur kapaciteti total i instaluar ishte rreth 217 megawatt-pik. Të dhënat e USHE tregojnë se 30% e vetë prodhuesve janë klient familjar, ndërsa pjesa tjetër është instaluar nga bizneset që përbëjnë dhe pjesën më të madhe të autokonsumatorëve të energjisë elektrike. Gjithsesi, në këtë strukturë nuk mungojnë as institucionet shtetërore, si bashki, ministri apo institucione arsimore, që kanë instaluar panele diellore për gjenerimin e energjisë, si dhe konsumatori buxhetor, ku përfshihen ujësjellsa, poliklinika apo qendra shëndetësore. Ndërkaq, sfidë mbetet caktimi i çmimit të energjisë elektrike të prodhuar nga vetë prodhuesit e energjisë. Në rezolutën e fundit për entin regulator të energjisë, Parlamenti thekson se pas miratimit të metodologjisë përkatëse nga Këshilli i Ministrave, duhet të merren masat e nevojshme për miratimin në kohë të çmimit të energjisë të gjeneruar nga vetë prodhuesit, duke e konsideruar këtë një hap të rëndësishëm për zhvillimin e tregut të energjisë së gjelbër. Në portalin kombëtar të punësimit puna.gov.al janë shpallur 6.000 vende të lira pune. Pozicionet përfshin qindra vende pune në sektor të ndryshëm, si në industrinë e prodhimit, shërbime, tregti, turizëm, teknologji, informacioni, bujqësi dhe administratë. Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive njofton se janë të shpallura 6.000 vende të lira pune në portalin kombëtar të punësimit puna.gov.al, duke ofruar mundësi të shumta punësimi për qytetarët në të gjithë vendin. Pozicionet e shpallura përfshin qindra vende pune në sektor të ndryshëm, si në industrinë e prodhimit, shërbime, tregti, turizëm, teknologji, informacioni, bujqësi dhe administratë. Këto mundësi janë të hapura për të gjitha nivelet arsimore, nga punëtor të kualifikuar deri te specialist dhe drejtues. Procesi i aplikimit është i thjeshtë, i shpejtë dhe plotësisht online përmes portalit zyrtar puna.gov.al, ku çdo person mund të krijojë profilin e tij dhe të aplikojë për pozicionin që i përshtatet më shumë. Nëse qytetarët kanë nevojë për asistencë gjatë procesit të aplikimit, ata mund të drejtohen pranë zyrës më të afërt të punës ose të kontaktojnë me Agjencinë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive përmes e-mailit apo WhatsAppit për çdo pyetje apo ndihmë shtesë. Ky është një moment i rëndësishëm për të gjithë ata që janë në kërkim të një mundësie të re profesionale, një hap drejt punësimit dhe zhvillimit të aftësive personale. Synimi mbetet lehtësimi i punësimit në vend për të ndihmuar qytetarët në ndërtimin e një të ardhmeje më të sigurt profesionale. Ndërkohë, sipas të dhënave të Instat në tremujorin e 2 të vitit 2025, shkalla zyrtare e punësimit për popullsinë 15 deri 64 vjeç
është 69.1%, krahasuar me të njëjtin 3 mujor të një viti më parë. Kjo shkallë është rritur me 0.5%, ndërsa shkalla zyrtare e papunësisë për popullsinë 15 vjeç e lartë është 8.5%. Ky tregues është ulur me 0.1% nga 3 mujori më parshëm, por në raport me të njëjtin 3 mujor të një viti më parë ka mbetur I pandryshuar. Efikasiteti I politikave dhe fondeve publike në fuqizimin socio-ekonomik të grave në Shqipëri ishte në qendër të një tryeze diskutimi që mblodhi bashk përfaqësues institucionesh, organizata të shoqërisë civile dhe partner ndërkombëtar. Por cilat janë disa nga gjetjet e raportit? Të ndjekim kronikën. Efikasiteti politikave dhe fondeve publike në fuqizimin social-ekonomik të grave në Shqipëri ishte fokusi I tryezës së diskutimit që bëri bashkë ekspert të fushës dhe jo vetëm. Raporti ka gjetje shumë të mira ku mund të reflektohen në politika konkrete, jo thjesht hartime politika shëmbeten në letër, por në zbatime konkrete dhe aksione konkrete për fuqizimin ekonomik të grave. Të fuqizosh një grua nuk është të fuqizosh thjesht një individ, por kemi fuqizuar një familje, kemi fuqizuar një shoqëri të tërë. I pranishëm zëvendës ambasadori suedez dhe shefi I zyrës së bashkëpunimit për zhvillim, u shpreh se do të rritet bashkëpunimi mbi parimin e përbashkët midis Suedisë dhe Shqipërisë mbi fuqizimin ekonomik dhe social të grave. Barazia gjinore është elementi thelbësor, elementi kryesor I bashkëpunimit midis Suedisë dhe Shqipërisë përgjatë 30 viteve të fundit. Dhe gjatë këtyre viteve kemi parë një progres të jashtëzakonshëm duke përfshirë partnerë institucional dhe organizatat e shoqërisë civile. Zinxhiri ekonomik dhe social I grave në shoqëri nuk është vetëm çështje drejtësie, por është një çështje e ngushtme në shoqërinë tonë. Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi Robert Gajda u ndal në 2 momente delikate të grave, të cilat hasin problematika në marrëdhënie me punësimin. Lidh me momentet e shtatzënisë dhe të mëmësisë. Në një pjesë të madhe të çështjeve që ne kemi trajtuar me aspekte gjinore, kryesisht kemi vënë re që ka një ndjeshmëri, do thoya të kënaqshme, të dienisë së punëdhënësve, mbi mbrojtjen ligjore dhe garancive që duhet ketë gruaja në momentin e shtatzënisë, por gjen një pandjeshmëri dhe një pakuptueshmëri shumë të madhe nga ana e punëdhënësve, sidomos kur bëhet fjalë për periudhën e mëmësisë. Shikojmë që sidomos kur bëhet fjalë për këtë periudhë, punëdhënësit kanë një pandjeshmëri shumë të madhe, përrjedhoj kanë gjeneruar dhe sjellje diskriminuese. Disa nga gjetjet e organizatës Together for Life janë se rreziku I varfërisë është më I lartë te gratë krahasuar me burrat, duke reflektuar nevojën për masa më efektive dhe të shënjestruara. Përfshirja e grave dhe vajzave në proceset vendimarrëse në zonat rurale është e kufizuar dhe se fondet e alokuara për buxhetimin gjinor janë të papërfillshme në raport me standardet europiane e të tjerë. Kodi rrugor do të pësojë ndryshime në lidhje me përmasat apo peshën e automjeteve që lejohet të qarkullojnë në vendin tonë. Sipas zëvendës ministres së infrastrukturës dhe energjisë, ndryshimet synojnë përmbushjen dhe përputhshmërinë me direktivat e Bashkimit Evropian. Kodi rrugor do pësojë ndryshime në lidhje me përmasat apo peshën e automjeteve që lejohet të qarkullojnë. Gjatë prezantimit në komisionet parlamentare, zëvendës ministre e infrastrukturës dhe energjisë Enkelejda Muçaj tha se ndryshimet synojnë përmbushjen dhe përputhshmërinë me direktivat e Bashkimit Evropian. Në vetvete qëmton përveç çështjes së plotësimit të ndekut pra ligjor që kemi ndërmjet direktivës dhe legjislacionit shqiptar, pikërisht arritjen e një sër objektivash të caktuar të cilat ne në mënyrë të përmbledhur do donim të paraqisim para jush si garantimin e sigurisë rrugore në Republikën e Shqipërisë, minimizimin e dëmtimeve të infrastrukturës ku mjete të përmasave dhe peshave pra të mëdha lëvizin, harmonizimin me zgjidhje teknologjike të cilat mund të jenë aty pikërisht për të siguruar matjen e këtyre mjeteve dhe të peshave të ndashme dhe të pandashme me to, dhe ndikimet mjedisore shumë të përmirësuara. Muçaj foli dhe për kostot që mund të lindin nga detyrimet e reja për biznesin.
duke i konsideruar si kosto legjitime. Pasi duke ndërtuar dhe duke patur mjete të cilat rëndohen në dëm të infrastrukturës, sepse ne nuk e kemi akoma, po themi masën, çfarë ndodh? Kemi një kalim të padrejtë të kostosh dhe një konkurrencë të pandershme për gjithë ato operatorë të cilët përdorin mjete dhe respektojnë rregulla teknike të themi të transportit të mallrave të tonazhit të lartë në rrugë. Aktualisht Kodi rrugor shqiptar përcakton se çdo mjet rrugor, duke përfshirë dhe ngarkesën e tij, duhet të ketë gjerësi maksimale jo më të madhe se 2.55 metra, lartësi maksimale jo më të madhe se 4 metra dhe 4.3 metra për autobusët dhe trolejbusët e destinuar për linjat e shërbimeve publike, si dhe gjatësi 7.5 deri 12 metra, sipas numrit të akseve të mjetit. Kodi vendos kufizime edhe për rimorkjot, si dhe për peshën që duhet të ketë çdo mjet transporti. Ndërkaq, sipas ndryshimeve, kufizimet hiqen nga Kodi rrugor dhe përcaktohen me vendim qeverie, që do duhet të dalë menjëherë pas miratimit të kodit të ri. Kjo bëhet për arsye se përmasat gabarit të automjeteve janë subjekt përditësimit të vazhdueshëm i direktivës evropiane dhe se këto përditësime do bëheshin më mirë përmes vendimit të Këshillit të Ministrave. Ndryshimet e propozuara nuk prekin mjetet jashtë norme dhe transportet në kushte jo normale. Teknologjia moderne e kalimit elektronik të kufirit e-gate, që ka lehtësuar ndjeshëm lëvizjen e qytetarëve në aeroportin e Rinasit, do të shtrihet shumë shpejt edhe në portet kryesore detare të vendit në Durrës dhe Sarandë. Sipas ministres së Brendshme Albana Koqiu, gjatë sezonit turistik të ardhshëm, qytetarët që udhëtojnë përmes detit do të përfitojnë të njëjtin standard shërbimi si në Rinas. Teknologjia moderne e kalimit elektronik të kufirit e-gate, që ka lehtësuar ndjeshëm lëvizjen e qytetarëve në aeroportin e Rinasit, do të shtrihet shumë shpejt edhe në portet kryesore detare të vendit në Durrës dhe në Sarandë. Gjatë një inspektimi në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, Ministre e Punëve të Brendshme Albana Koqiu dhe drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ilir Proda theksoi rëndësinë e këtij sistemi për përmirësimin e shërbimeve ndaj qytetarëve dhe forcimin e sigurisë kufitare. Aeroporti i Rinasit tashmë është kthyer në një destinacion i cili tregon për ndryshimin dhe zhvillimin e jashtëzakonshëm që ka marrë turizmi në vendin tonë. Është një sistem në fakt që ka krijuar lehtësi. Është një sistem që nuk lodhet, nuk mërzitet, që nuk harron së thëni faleminderit apo mirë se erdhe, ndryshe nga njerëzit që shpeshherë mund të kenë edhe ato shpërqendrimet e tyre. Ajo theksoi se vetëm në 10 muajt e parë të vitit, mbi 10 milion qytetar kanë përdorur sistemin elektronik e-gate, i cili po ndihmon në përshpejtimin e procedurave dhe lehtësimin e shërbimit kufitar. Ministra njoftoi gjithashtu se në bashkëpunim me Policinë e Shtetit po punohet që sistemi e-gate të vendoset në portin e Durrësit dhe në portin e Sarandës, në mënyrë që përgjatë sezonit turistik të ardhshëm, qytetarët që udhëtojnë përmes detit të përfitojnë të njëjtin standard shërbimi si në Rinas. Një sistem elektronik që do ta shtrim dhe në 2 porta kryesore hyrëse, që është porti i Durrësit dhe porti i Sarandës, për ta bërë efektive që në muajt e verës të sezonit të ardhshëm të kemi mundësi të shërbejmë me të njëjtin standard edhe qytetarëve që lëvizin nëpërmjet detit, pra në portin e Durrësit dhe në portin e Sarandës. Gjithashtu besoj fort që ju si polici kufitare e keni shumë të qartë se sa e rëndësishme është që të bëjmë një menaxhim të integruar të kufirit, të bëjmë një menaxhim i cili garanton pikë së pari sigurinë kombëtare, pikë së dyti zhvillimin ekonomik të vendit dhe së treti imazhin evropian të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Nga ana e tij, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ilir Proda vlerësoi ndikimin pozitiv të sistemit e-gate në modernizimin e punës policore dhe përmirësimin e përvojës së qytetarëve. Ai shtoi se sistemi e-gate ka ndihmuar në përballimin e një fluksi rekord pasagjerësh që për të arrijë deri në 12 milion në fund të vitit. Shtrirja e sistemit e-gate në portet detare pritet të jetë një tjetër hap drejt modernizimit të menaxhimit të kufive, forcimit të sigurisë dhe ofrimit të një shërbimi evropian për qytetarët dhe turistët që vizitojnë Shqipërinë. Ministria e Kulturës kërkon heqjen e TVSH-s për librin, si edhe ka propozuar një sër ndryshimesh të tjera në ligjin për librin, të cilat janë diskutuar në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Gjithashtu, ndryshimet synojnë edhe digitalizimin e librave, garantimin e një fondi të qëndrueshëm për pasurimin e bibliotekave të tjerë.
Komisioni parlamentar për çështjet ligjore dhe administratën publike ka diskutuar disa ndryshime të propozuara nga Ministria e Kulturës në ligjin për librin. Ndër ndryshimet e propozuara është edhe ai i heqjes së tatimit mbi vlerën e shtuar për librat, përfshirë edhe ata elektronik. Zëvendës Ministria e Kulturës, Turizmit dhe Sportit, Lira Pipa, tha se lidhur me këtë çështje do të ngrihet një grup pune së bashku me Ministrinë e Financave. Në lidhje me efektet financiare apo me raportin e vlerësimit të ardhurave dhe shpenzimeve buxhetore, kjo nuk prek, le të themi, nuk shoqërohet me kosto financiare specifike. Ka opinione të ndryshme edhe midis shoqatave ose midis autorëve ose botuesve mbi çështjen e TVSH-s. Ne kemi menduar që të ngrijmë një grup tjetër pune, pra për të vlerësuar së bashku me Ministrinë e Financave dhe për ta analizuar praktikisht, sepse kjo prek më tepër ligjin për tatimin për vlerën e shtuar. Pra ka ardhur si koment mbi këtë ligj, por faktikisht nuk e prek shumë në këtë moment. Pra e kemi vlerësuar që e mira është ne të ngrijmë një grup pune tjetër për ta adresuar të gjitha nevojat, për ta adresuar posaçërisht duke qenë se ka pasur disa ndryshime të cilat kanë ndodhur para disa vitesh në lidhje me TVSH-n për librin. Nga 20 është bërë 6% me kërkesë dhe do duhet ta adresojmë, pasi normalisht ka dhe disa përqindje të tjera të cilat lidhen që ke prodhimi i librit dhe pastaj derisa shkon nga libraria, pastaj edhe tek blerësi apo lexuesi. Gjithashtu ndryshimet synojnë edhe digitalizimin e librave, garantimin e një fondi të qëndrueshëm për pasurimin e bibliotekave e të tjerë. Procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor po përparon me Shqipërinë që ka hapur grup kapitujt më shpejt se çdo vend tjetër në rajon, ndërsa disa vende si Maqedonia e Veriut dhe Bosnia kanë ngecur. Shqipëria pritet të hapë së shpejti edhe grup kapitullin e fundit që lidhet me burimet, bujqësinë dhe kohezionin. Procesi i antarësimit të disa prej shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian po përparon me ritme të shpejta. Samiti BE Ballkani Perëndimor që mbahet këtë të martë është një moment kyç në politikën e zgjerimit. Shqipëria është shteti me të cilin Bashkimi Evropian i ka hapur negociatat për grup kapitujt, më shpejt se çdo vend tjetër të rajonit. Edhe pse Mali si është më afër antarësimit në BE, në krahasim me vendet e tjera fqinje, sërish janë nevojitur 8 vite nga 2012 deri në 2020 për të hapur të gjithë kapitujt. Maqedonia e Veriut mbajti konferencën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian në të njëjtën kohë me Shqipërinë në 2022, por ndërsa vendi ynë ka hapur pothuajse të gjithë kapitujt me BE-n, procesi i negociatave me Maqedoninë e Veriut ka ngecur dhe nuk është hapur asnjë grup kapitull me Unionin. Fillimisht për shkak të çështjes së emrit me Greqinë dhe tashmë për njohjen e minoritetit bullgar. Nga ana tjetër, Bosnia dhe Hercegovina i hapi negociatat vitin e kaluar, por nuk është bërë asnjë hap në drejtim të grup kapitujve. Serbia i ka nisur negociatat në 2014 dhe rezulton të ketë akoma kapituj për të hapur, ndërkohë Kosova është i vetmi shtet në rajon që nuk po bën hapa përpara drejt BE-s. Në 2024, BE hapi zyrtarisht negociatat edhe me Ukrainën e Moldavin. Shqipërisë janë dashur vetëm 3 vite për të nisur negociatat për të gjithë grup kapitujt, pasi brenda këtij muaji Shqipëria pritet të hapë edhe negociatat për grup kapitullin e fundit të trupës së legjislacionit evropian, EU AKIS, lidhur me burimet, bujqësinë dhe kohezionin, i cili përbëhet nga 5 kapituj që përfshin parafrim dhe zbatim legjislacioni në fushën e bujqësisë dhe zhvillimit rural, politikave veterinare dhe fitosanitare, peshkimit, dispozitat financiare dhe buxhetore, politikat rajonale dhe koordinimin e instrumentave strukturor. Secili prej grup kapitujve ka sfidat e veta në arritjen e standardeve të BE-s, por padyshim ka edhe kapituj ku Shqipëria është në avantazh. Komisioni Evropian e ka theksuar vazhdimisht që Shqipëria ka bërë progres të dukshëm për sa i përket reformave, ku së fundmi u vlerësua edhe si vendi që ka përparuar më shumë në përmbushjen e objektivave të agjendës kombëtare të reformave. Nga zhvillimet e 3 viteve të fundit, kuptojmë që po, Bashkimi Evropian ka vendosur të zgjerohet dhe arsyeja kryesore që qëndron pas kësaj janë ndryshimet e shpejta gjeopolitike. Do të ndalemi me zhvillimet nga rajoni. Vendet kandidate për të antarësuar në Bashkimin Evropian po përshtasin politikat e tyre digjitale me standardet e bllokut. Kërkesat përfshin krijimin e portofoleve digjitale dhe forcimin e sigurisë kibernetike.
Për të antarësuar në Bashkimin Evropian, vendet duhet të parafrohen me koleksionin e ligjeve, rregulloreve dhe politikave të bllokut me 27 antar. Kjo përfshin kërkesat për teknologjinë dhe infrastrukturën digjitale, si portofolio digital dhe shërbimet online të qeverisë, por edhe mbrojtjen kibernetike që duhet të jetë në përputhje me pjesën tjetër të Bashkimit Evropian. Në vitin 2024, Bashkimi Evropian miratoi një rezolutë që u kërkon shteteve anëtare të ndërtojnë portofol digital gjatë 2 viteve të ardhshëm, si pjesë e përpjekjeve për të zgjeruar ofertën e shërbimeve online për qytetarët. Këta portofol do të mundësojnë qytetarëve të Bashkimit Evropian të vendosin karta identitetit digjitale, të provojnë identitetin dhe të nënshkruajnë dokumente të rëndësishme. Sistemi duhet të jenë në përputhje me të gjitha rregullat e Bashkimit Evropian për shkëmbimin e të dhënave dhe mbrojtjen e privatësisë. Disa nga vendet kandidate, duke përfshirë Bosnjën dhe Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut dhe Moldavinë, kanë krijuar ose po testojnë aplikacione për portofol digital. Deri në vitin 2026, Ukraina, Serbia dhe Shqipëria pritet të kenë sistemet e tyre elektronike të identifikimit. Maqedonia e Veriut ka paralajmëruar se do të prezantojë brenda 2025-s një super aplikacion të quajtur M.Uslugi, që do të ofrojë qytetarëve rikujtues për afatet, një kujti digjitale postare dhe një hapësirë për ruajtjen e dokumenteve personale. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka deklaruar se identiteti digital i Shqipërisë do të zhvillohet nga një kompani shtetërore e quajtur Identitek, e cila do të lejojë qytetarëve të përdorin ID-n në telefona ose kompjuter si portofol shumë funksional. Një tjetër fushë ku vendet duhet të përputhen me Bashkimin Evropian është siguria kibernetike, përmes zbatimit të disa ligjeve si direktivat e sistemeve të rrjetit dhe informacionit që unifikojnë mbikëqyrjen në 18 sektor. Ndër kërkesat kryesore, çdo vend duhet të krijojë strategjinë e vet kombëtare së bashku me një listë të shërbimeve thelbësore që kërkojnë mbrojtje shtesë në sektor si energjia, transporti, shëndetësia, financat dhe infrastruktura digjitale. Shqipëria, Malezi, Turqia, Gjeorgjia, Moldavia dhe Maqedonia e Veriut kanë tashmë strategji kombëtare për sigurinë kibernetike që janë të parafruara tërësisht ose pjesërisht me direktivat e Bashkimit Evropian. Strategjia kombëtare e Malit të Zi, për shembull, përfshin qendrën për zhvillimin e kapaciteteve kibernetike në Ballkanin Perëndimor, që u krijua në vitin 2022 si projekt i përbashkët me autoritetet franceze dhe slovene. Përdorimi i inteligjencës artificiale në fusha si arsimi, punësimi, shëndetësia dhe rendi publik do të duhet të përputhet me kërkesa të rrepta për siguri, transparencë dhe mbrojtje të të dhënave. Vendet duhet të krijojnë autoritetet kombëtare mbikëqyrëse për të garantuar zbatimin e rregullave dhe që çdo sistem i teknologjisë së re të jetë i auditueshëm dhe i gjurmueshëm. Shqipëria, Moldavia, Serbia dhe Ukraina kanë tashmë strategji për inteligjencën artificiale. Megjithatë, asnjëra prej tyre nuk ka miratuar ende legjislacion të posaçëm. Strategjia e Shqipërisë parashikon përdorimin e inteligjencës artificiale në sektorin e energjisë, në prokurimet publike dhe luftën kundër evazionit fiskal. Gjithashtu, Tirana zyrtare ka themeluar ministrin e parë në botë të krijuar nga inteligjenca artificiale. Ministrja e quajtur Diella është përgjegjëse për vendimarrjen mbi tenderet publik, një proces që sipas kryeministrit Edi Rama do të garantojë transparencë të plotë dhe eliminim të korrupsionit. Pavarësisht të rënjes drastike të turistëve rus, Mali i Zi vjen rritjen e numrit të vizitorëve. Mungesa e qytetarëve nga Rusia është kompensuar nga dy fishimi qytetarëve turq në vend, shumë prej të cilëve shkojnë për të jetuar. Në muajin shtator, Mali i Zi priti 189.447 turistë, të cilët qëndruan gjithsej 187.000 net. Krahasuar me shtatorin e vitit 2019, numri i tyre u zgjerua me 24.200, ndërsa numri i neteve të kaluara u rrit me vetëm 7.000. Ky ndryshim lidhet ndër të tjera me përbërjen e vizitorëve. Pas turistëve serb për vite me radhë në vend dominonin qytetarët nga Rusia. Megjithatë, për shkak të vendimeve politike, veçanërisht sanksioneve në Federatës Ruse, situata ka ndryshuar. Sanksionet quan në anullimin e fluturimeve drejt Moskës, duke sjellë një rënje drastike të vizitorëve rus. Edhe në vitin 2019, numri i tyre rëndësishëm në raport me periudhat e mëparshme, por konsiderohet si vit rekord para pandemisë dhe përdoret gjithmonë për krahasim. Këtë shtator 5.946 turistë nga Rusia vizituan vendin, ndërsa në të njëjtin muaj të vitit 2019 numri i tyre ishte 17.483, pothuajse 3 fish më shumë. Numri i neteve të kaluara nga turistët rusë këtë shtator ishte 25.078, ndërsa 6 vjet më parë ishte 125.395, 5 herë më shumë. Ndryshe nga rusët, në vitet e fundit më shumë qytetarë turq kanë vizituar Malin e Zi. Një pjesë e madhe e tyre nuk shkojnë si turistë, por për
për të jetuar në vend. Sipas dhënave të Monstat për shtatorin, 6.682 turistë nga Turqia vizituan Malin e Zi, 2 herë më shumë se në vitin 2019, kur numri ishte 3.316. Numri neteve të kaluara nga turqit këtë shtator ishte 16.132, ndërsa në vitin 2019 ishte 5.896, pothuajse 3 fish më shumë. Javën e kaluar, qeveria hoqi regjimin pa viza për qytetarët turq. Ky vendim synon të rregullojë fluksin e vizitorëve dhe të përmirësojë kontrollin mbi qëndrimin e shtetasve të huaj në vend. Ministria Britanike e Financave paralajmëroi se buxheti i radhës do të përmbajë vendime të vështira për të mbrojtur shpenzimet publike. Masat e nevojshme përfshin rritjen e taksave pavarësisht premtimeve të qeverisë laboriste për të mos i ndryshuar ato. Ministria Britanike e Financave Rachel Reeves ka hapur rrugën për rritje të taksave duke theksuar se buxheti i saj 2 vjetor do të ketë vendime të vështira. Reeves synon të mbrojë shpenzimet publike ndërsa redukton borxhin e Britanisë. Në një fjalim vetëm 3 javë para dorëzimit të buxhetit, ministria shpjegoi sfidat e vështira ekonomike me të cilat po përballet, duke përmendur nivelet të larta borxhi, produktivitet të ulët dhe inflacion të qëndrueshëm. Reeves tha se qeveria me shumë gjasa do të duhet të marrë vendime të vështira në buxhetin e 26 nëntorit, që do të kërkojnë kontributin e të gjithëve për të siguruar punësimin, si dhe të ardhmen e shëndetësisë dhe arsimit, ndërsa marrë vendime mbi taksat dhe shpenzimet do të bëjë atë që është e nevojshme për të mbrojtur familjet nga inflacioni i lartë dhe normat e interesit, për të mbrojtur shërbimet tona publike nga rikthimi i masave shtrënguese, deklaroi ajo në konferencë. E kuptoi dëshirën për zgjidhje të lehta. Politikanët e viteve të fundit kanë ofruar vetëm zgjidhje të përkohshme në vend që të bëjnë plane afatgjata ekonomike. Ata ishin të papërgjegjshëm atëherë dhe ata që vazhdojnë të kërkojnë zgjidhje të lehta janë të papërgjegjshëm tani, u shpreh Reeves. Fjalët e saj që hodhën qartë fajin mbi administratat konservatore të mëparshme sugjeruan se qeveria laboriste mund të thyej premtimin e partisë për të mos arritur taksat kryesore, atë mbi të ardhurat, të VSH-n ose sigurimet kombëtare. Instituti Resolution Foundation parashikon se Reeves do të duhet të rrisë taksat me 26 miliard pound. Ministri refuzoi të përgjigjet drejt për drejt nëse po përgatit Britaninë për rritje të taksash, duke thënë se politika do të prezantohen më vonë këtë muaj në buxhet. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Të tjera zhvillime i gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit skantv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Bashkë do të ndajmë këtu dhe do të ritakohemi në orën 16 në emisionin Box to Box. Qëndroni me ne.